Jemi rikthyer në studio, do të flasim për Fototekën e re Marubi, për muzeun që do të ndërtohet në Shkodër dhe që do të mbaj këtë thesar të artit, këtë thesar të kulturës, këtë thesar të historisë së Shqipërisë. Dhe ne kemi në studio drejtoreshën e monumenteve të kulturës, zonjën Arta Dollani, mirëmëngjes dhe mirë se erdhët, dhe arkitektin e studios fituese, njeriun që me projektin e kësaj studie fitoi, triumfoi dje në konkursin në Shkodër, Jesus Hernandez nga Casanova dhe Hernandez. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët. Good morning. Good morning. Do doja ta nisja me zotin Hernandez. We saw in internet your studio is in all the world, from India to China, while Albania. Me një kërkim të thjesht në internet, po të shohësh të studio është një studio holandeze me qendër në Rotterdam dhe po të kërkosh në internet, projektet e saj përfshin një tërë globin le të themi, nga India deri në Kinë, po pse Shqipëria e pyes? Why in Albania? Why Albania? We have contact with Albania 2 years ago because our studio is doing architecture, urban planning, but also making research about public space, and we did 2 years ago research about Tirana because the public space in Tirana. Ram kontakt në Shqipërinë thotë 2 vjet më parë thotë, sepse studioja jon merret jo vetëm me arkitekturë thotë, por edhe me hapësirën publike thotë, dhe kontaktuan 2 vjet më parë në lidhje me Tiranën. And we were interested in Tirana at that moment, and we were in contact with the things were happening in Tirana, and we were interested in Albania, what is happening now and how it's changing the image, renovating. Sepse ishim të interesuar thotë, natyrisht ram kontakt me Tiranën, sepse ishim të interesuar thotë për të parë se çfarë po ndodhte në këtë vend thotë për zhvillimin, se si po ndryshonin gjërat. And then we found countries like China, Brazil, Albania, very interesting because there are happening things, are renewing the cultural sector, and for us, like Office of Architecture, is a way to experiment and to create new ideas. Natyrisht që vende të tilla, thotë si Brazili, thotë si Kina, por edhe si Shqipëria, thotë janë vende ku ndodh diçka, thotë janë vende ku po rinovohet thotë sektori kulturor dhe natyrisht për ne është mjaft interesante thotë që të marrim pjesë si studio arkitekturore në këtë sektor kulturor. Megjithatë, Arta, pse është i rëndësishëm dhe sa i rëndësishëm është ky projekt për Shkodrën vetë në tërësi si qytet, po edhe për historinë dhe kulturën e Shqipërisë. Është një thesar ai që mban Marubin vetvete. Faleminderit. Dua sërish t'ju falenderoj për ftesën, sepse është shumë e bukur ta hapësh ditën me një emision të tillë, sidomos javën. Një lajm kaq të mirë. Për ne ishte shumë i rëndësishëm procesi i konkursit ndërkombëtar për këtë objekt që është shumë i rëndësishëm për gjithë Shqipërinë, jo vetëm për Shkodrën, por sidomos për Shkodrën, sepse këto janë objekte unike në mbar botën, jo vetëm në Shqipëri. Sigurisht janë trajtuara në mënyra të ndryshme, në vende të ndryshme, por ne donim të sillim atë eksperiencën më të mirë, duke përfshirë këtu dhe studiot lokale të Shqipërisë, për të marrë pjesë në një konkurs të tillë. Do të them që për fazën e parë, kur ne shpallëm konkursin ndërkombëtar, morëm pjesë 26 studio, shfaqën interesin e tyre për të marrë pjesë në një konkurs të tillë. Dhe gjeografia ishte shumë interesante. Filloi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Anglia, Franca, Hollanda, Gjermania, deri Tokyo. Më pas u zgjodhëm 5 studio. Ka shumë interes kishte për një projekt? Kishte shumë interes, po ishte shumë interesante edhe për ne që u shfaqën kaq shumë studio që dëshironin të merrnin pjesë, dhe të 26-ta duhet të them kishin një projekt propozim fillestar, një vizion fillestar për mënyrën se si do të zhvillohej ky projekt në Shkodër, pikërisht në atë ndërtesë aq të vogël, me një sipërfaqe shumë të kufizuar, duhet të them, dhe me një program shumë të ngjeshur. Ishte sfidë edhe për neve të hartonim detyrën e projektimit që duhet i paraqisnim studiove, por edhe për studiot unë e besoj vërtet, sepse jam vetë arkitekte, që ka qenë shumë e vështirë për të përmbledhur gjithë atë program në një hapësirë kaq të vogël, por në një vend kaq interesant siç është pedonalia e Shkodrës dhe në ato kushte urbane që janë të vështira të përmbledhin. Makes Marubi the difference in this bid because it's a project, it's something, you are an architect, you can build everywhere, but it's Marubi behind the interesting thing in this project? I think so. Është Marubi pas këtij projekti, pra, në vetvete një studio arkitekturore këtë ka detyrë të projektojë dhe të ndërtojë kudo, po çështja që a bëhet më interesante projekti kur Marubi është më pas, është pas tij.
I think so. I think when you see the Marubi photos, you see the whole dynasty with Peter, Guimer. You see the whole history. You can see part of the history of Albania, and you can see part of the history of Roder. And I think for us it was very, very attractive to play with, to work with this material, with these objects, because it's the history of one country, the culture, the identity of the country, and also the development of the photography along one century. It was really amazing because everything was concentrated in Marubi. Natyrisht është shumë interesante për ne thotë dhe për çdo arkitekt thotë sepse kur hap dhe sheh fotot e Marubit, kur sheh historinë e kësaj dinastie të fotografisë, sheh një pjesë të historisë së Shqipërisë, sheh një shekull të historisë së Shqipërisë, por edhe të identitetit të asaj kohe. Kështu që prandaj është mjaft interesante të luash me imazhet dhe të luash me mënyrën historike të Marubit. Arta, ju jeni dhe drejtoresha e monumenteve, njëkohësisht edhe arkitekte, përmendat pak më parë, çfarë ju pëlqen, çfarë ju bën më shumë përshtypje në projektin fitues, që ndoshta bën diferencën nga projektet e tjera? Të gjitha propozimet ishin shumë interesante, duhet ta them, edhe juria kishte një punë shumë vështirë përpara në procesin e dieshëm. Por ishin disa kritere vlerësimi, të cilat nuk kishin bënin thjesht me arkitekturën, por mbi gjitha edhe me muzeologjinë. Një fushë e cila është e pa eksploruar këtu tek neve më parë. Po flas për muzeologjinë kontemporane, pasi neve kemi skema të cilat janë konservatore, të thjeshta, ndoshta jo interesante, dhe këtë mund ta vërtetojmë duke parë gjendjen e muzeve tona deri në ditët e sotme. Pra nuk kanë një mënyrë interaktive me njerëzit, me nxënësit e shkollave, me sistemin arsimor, ose me të gjitha grup moshat, nuk janë vetëm ata që duhet vizitojnë muzet. Të gjithë muzet duhet jenë të hapur për gjithë. Pra ishte një ndërthurje e disa disiplinave që bën që projekti të zgjidhej, ky që ju do të shihni së shpejti. Jo, nuk pati kontestime, besoj, se është juri ndërkombëtare, se ne jemi mësuar që ne si diskutime patjetër që pati. Jo, kontestime them se ne jemi mësuar që ne shqiptarët gjithmonë themi nuk e meritoi apo e bën me hile, po kësaj radhe ishte heshtje. Ai është atributi i jurisë. Jo, pikërisht pra ishte studio shqiptare në konkurs? Ishin 2 studio shqiptare në konkurs, po. Ne kemi arritur në stadin që edhe mund të konkurrojmë kemi Vizion, studiot shqiptare. Patjetër. Tashmë ka hyrë prej vitesh, ju mund ta keni ndjekur nga eksperienca e Bashkisë Tiranës, unë kam punuar aty dhe kam punuar me konkurset ndërkombëtare të organizuara. Ne kemi një eksperiencë shumë suksesshme në këtë drejtim dhe mund të themi me krenari tashmë që kemi arritur nivelin evropian për organizimin e konkurseve dhe nivelin e pjesëmarrjes së projekteve në to. Që këtë vërteton pjesëmarrja e studiove nga anë mban bota. Po, tashmë Shqipëria është në arenën ndërkombëtare në këtë drejtim dhe intereson gjithë Evropës dhe kjo është një gjë shumë e mirë për ne. How important is in your project, in the winning project, the history of Shkodra, the place where the building is, the street there? Sa e rëndësishme është në projektin tuaj ruajtja dhe njohja e historisë së Shkodrës apo edhe vetë rrugës aty ku ndodhet ndërtesa? For us, the important thing was the building itself was part of the history, something to show, was also designed by an important architect in the city, Romeno. Edhe vetë ndërtesa, në fakt, duhet teksuar se ishte mjaft interesante se ka një histori të vetë dhe është pjesë e historisë së qytetit, pasi ajo ndërtesë ku do të vendoset muzeu, pra që do të shndrohet në muzeun Marubi, është një ndërtesë e projektuar nga Romeno, një emër i madh i Shkodrës dhe i gjithë Shqipërisë. So, but at the same time, we preserve history and we preserve the building, the spatial conditions. We wanted to make a museum that was modern, was open, was transparent, open to the public. Ne në këtë mënyrë do ta ruajmë të ndërtesë, do ta bëjmë atë funksionale dhe ajo që do të realizojmë ne është një muze i vogël, por një muze i hapur, i aksesueshëm, pra i përdorueshëm nga të gjithë. And so for us it was very important that the museum is not in a closed building like a box that nobody knows what is inside. So the museum should go to the street and everybody should know what's Marubi. Për ne është e rëndësishme që ky muze të jetë transparent për njerëzit që ecin në atë rrugë, që ky muze të mos jetë i mbyllur në një kuti ku askush nuk e di se çfarë ka aty brenda, por ky muze do të jetë i hapur për të gjithë dhe në fasada e tij do të kuptohet që është muzeu Marubi. And the second thing is, architects or curators, we have to design devices to attract people to the museums and interact with the collection and just playing, not very cold, but playing or interacting with objects, learn about the history and get in contact with the culture and part of the identity of the country.
Për ne arkitektët është mjaft rëndësishme që ta bëjmë këtë muze të jetë interaktiv me njerëzit, pra ky muze t'i tërheq njerëzit të hyjnë brenda, t'u mësoj atyre se çfarë përmban, se çfarë mbart në vetvete ky muze dhe t'i tregoj edhe për historinë dhe historinë e vendit ku është pjesë e cilit është. How do you feel in the moment that you won? I saw in the TV that it was very emotional for you. Si u ndjet momenti kur u shpallët fitues, sepse unë ndoqja në televizorin tim dhe ishte shumë emocionuese për ju. Always you win a competition in a country that is not your country is emotional because in one hand you feel a lot of responsibility because it's an important building, it's important collection. Natyrisht ndjesh gjithmonë ka emocione në një vend që s'është vendi yt, natyrisht pastaj edhe rëndësia e ndërtesës që ti do të ndërtosh është mjaft rëndësishme. But at the same time, this challenge is what, like in my office, like we like to go places, to think, to have our opinion, expertise, and then to try to help. Nothing else. I mean, natyrisht është rëndësishme që të marrësh opinionet, të dëgjosh ekspertizën e tyre dhe të përpiqesh ndihmosh. Kjo është ajo çfarë ndjej unë në ato momente. Kur do të nis puna për projektin dhe kur pritet që të përfundojë, të jetë gati? Ne jemi shumë optimist në këtë pikë, kishim parashikuar rreth 1 muaj e gjysmë për projektin e zbatimit, sepse çdo projekt ka fazat e veta, dhe në rastin më të mirë ky projekt do të përfundojë brenda vitit, pra zbatimi i tij. Filloj puna, ndoshta dhe në fillimin e vitit tjetër. Të inaugurohet, përfundimi. Po. Në fillim të vitit tjetër. Në fillim të vitit tjetër shpresojmë që të inaugurohet dhe të jetë funksionale. Është ndërtesa është ekzistuese, nuk do të ndërtuar nga para. Kjo është lehtësia e projektit. What about the financial cost? Was this the lowest project? A ishte ky projekti më I lirë si janë çështjet financiare? Well, in compared with the projects we normally do, is very small project and very small budget. No, in compare with the other projects. With other projects, I don't know the information of the other projects. I had the impression that our project was quite accurate to budget because we didn't want to. I think it's not necessary to spend a lot of money to do a good interactive museum and to attract people. Natyrisht, besoj se ishte një në raport me ato që bëjmë ne, ishte një projekt I vogël me kosto të ulta, unë e pyes ndërhyj në momentin në krahasim me projektet e tjera si ishte, jo nuk kemi asnjë lloj informacioni se çfarë kostoje kanë patur projektet e tjera të studiove të tjera rivale. Por nuk besoj që për një ndërtesë të tillë, për një projekt të tillë nuk ka pse të shpenzohet shumë, është mjaftueshëm shumë e vënë në dispozicion sepse është një muze I vogël, një muze interaktiv, një muze që komunikon me shikuesit, me ata që do ta shohin. You said in your words after the winning, you said that it's very important to work with local partners. Why? Pasi fitoi, tha se është mjaft e rëndësishme që të punohet me partnerët lokalë. Dhe pyes pse? Always an office like us, work abroad, has global ideas, but you need always to have contact with local materials, local companies, to be accurate with the details, the cost calculation, and this should be done by local office. Me vende të tjera, natyrisht ne kemi projekte globale, që I zbatojmë në vende të ndryshme, por natyrisht është mjaft e rëndësishme për ne si kompani që të kemi një bashkëpunim me partner lokal, sepse duhet të dish të njohësh materialet e vendit ku po punon, duhet të njohësh edhe deri në kalkulimin e kostos për materialet që do të përdorësh dhe për projektin që do të zbatosh. You have a local partner or you have to... We have already contact with some of them, but now we have to talk with the organization who are the appropriate partners to select a team, because finally we are architects, but we work in a team with more professionals to create a building like this. Natyrisht ne kemi kontakte shumë, por duhet që edhe me organizatorët tashmë të ulemi dhe të zgjedhim, të sheshojmë se me këtë do të bashkëpunojmë, sepse ne jemi një ekip arkitektësh, por natyrisht ne punojmë në ekip me të tjerë zbatues, sepse është I rëndësishëm për atë bashkëpunimi. Zoti Hernandez, zonja Dollani, ne ju falenderojmë që ishit sot me ne në studio dhe shpresojmë ta shohim sa më shpejt projektin të realizuar dhe le të jetë kjo një histori suksesi. Faleminderit. Të mbar, themi ne në Shqipëri. You have to do a nice job. Yeah, for sure. You are Spanish. Originally I'm Spanish, but I'm living in the Netherlands for more than 14 years. And now you work in Albania. Yeah. European project. Yes,
super European project. Ai është një spanjoll, punon për një studio holandeze dhe do të zbatoj një projekt në Shqipëri, një projekt evropian. Ne urojmë suksese. Faleminderit, do të shihemi në konkurse të tjera. Do të ndjekim tashmë një hapësirë të shkurtër reklamash dhe do të rikthehemi më pas në studio me kazmendbetjen drejtori i Shëndetit Publik në Ministrinë e Shëndetësisë.